Çka sa i përket të rëzimit, po mënoj, rëzimit të mundshëm, druaj që në fakt Kurti, druaj dhe po e sho, që Kurti do të kërkojnë fakt të arzoj sërish vetëm, për arsyes elektorale. E para, nëse kjo e ndërton këtë qëndrim, dhe tash del me këtë platformën në dialog, kjo është ndryshim prej platformave ti të mahershme. Dhe kjo ka me dalë me thonë që unë nuk e kom marrë legitimitetin për dialog. E kom pas prioritet të shtatë. Si duke qenë prioritet i shtatë, unë nuk mundëm tash ta vendos prioritet parë. Në duhet legitimitet. Veprimi i mrenshëm në këtë QZ dhe me presidentin Osmani, unë mendoj që është me sherr, ka të bëj me provokimin e mundshëm të zgjedhjeve, sepse nëse opozita dërgon presidentin në kushtetuese dhe kushtetuesja konstaton që ka shkelje, aty duhet ta shohim natyrën e shkeljes që konstaton kushtetuesja, pastaj do të shohim se çfarë mund të ndodhë.